8 prilli shënon ditën ndërkombëtare të rëmbëve. Në Durrës, kjo datë ka shërbyer si një apel i këtij komuniteti, drejtuar shoqërisë dhe institucioneve për më shumë të drejta dhe vëmendje. Në këtë kuadër, para ditën e sotme, është zhvilluar dhe një aktivitet me qëllim ndërgjegjësimin dhe bashkëveprimin për integrimin e këtij komuniteti. Drejtuesi i organizatës Ushten, që do të thot Ngriu, Ismail Jakupi për Adrianet, tregon se një nga problemet kryesore me të cilën përballet kjo kategori në përditshmëri është papunësia. Edhe në rastet kur janë të shkolluar, e kanë të vështirë të gjejnë një vend pune. Aktualisht, 10 të rinj nga Durrësi kanë përfunduar studimet, por rezultojnë të papunë. Një nga gjërat që neve i kemi kërkuar dhe sot në takim është mbështetja e të rinjve, të cilët kanë mbaruar arsimin dhe të ti krijohet mundësi punësimi në përfundim të arsimit të shkollës së lartë. Në disa raste ne kemi të rinj nga Durrësi, të cilët kanë përfunduar arsimin e lartë, por sot janë të papunë. Neve në këtë gjë i kemi kërkuar institucioneve që të mbështeten këta të rinj dhe t'i ofrohen mundësi të jenë të punësuar në institucionet lokale ose qendrore. Gjendja e komunitetit të rom në Shqipëri mbetet e vështirë. Problematika që kanë të bëjnë me mungesën e strehimit, papunësisë, kushtet e vështira ekonomike, por që derivojnë nga mosrespektimi të drejtave të këtij komuniteti.